si asnjëherë më parë, Spartak Ngjela bëhet nostalgjik dhe tregon si e ka patur marrëdhënien me prindrit, të rrëfenzënkat në familje. I mat, disi ftohtë. Avokati Spartak Ngjela ka treguar se debatonte vazhdimisht me tatin pasi kishin bindje politike të ndryshme. Avokati tregon për fëmirin e tij duke na treguar më shumë detaje dhe për marrëdhënien me prindrit e tij. I pyetur për këtë të fundit, ai shprehur: "Me nënën shumë mirë, ndërsa me timat disi ftohtë. Jo i ftohtë në kuptimin shpirtëror, por i ftohtë në kuptimin politik. Ishte ministër, unë kundështar. Kishte raste që acaroheshim, por ai e la polemikën. Gjëja që mbaj mend është se kur unë e godisja, ai kishte një sjellje sfidante. Ai kishte një sjellje sfidante, ndërsa nëna ime ishte asnjëse, por unë isha liberal. Gjithsesi, kishim marrëdhënie shumë të mira dhe pse isha kundërshtar." Gjithashtu ai kujton me nostalgji periudhën e fëmirisë, duke theksuar dashurinë si elementin më të rëndësishëm për faktin se në kohët e sotme është zbehur. Periudha e fëmirisë nuk ka krahasim, vetëm një gjë që ka qenë më e zhvilluar te ne nga këta sot. Nuk e njohin dashurinë. Ne e njohim sepse atëherë dashuria ishte shumë e fortë, tani është zbutur. Si puna e gripit, në fillim vjen i fortë, pastaj zbutet. Tek ta breza është zbutur. Ne e kemi patur të fortë me një lloj lumturie të veçantë, ka treguar ai.